mes, edhe poshtë. Kurse këta, këta ishin poshtë, ishin poshtë fare, më shifshin nga lart. Po, kur? Dhe ç'a ndodh tash? Me një Po hypin tate. këta tash te gabimet e mia, e kupton? Po bin, po bin në vetë Po gabim. lena të gabojnë Amiri, pse s'po na le me gabu? Asnjëherë në botë, s'po Ha? them zbrit. Po dhe ti ti di se ne thu. S'po them mu Ja, zbrit. le të gaboj, më le të gaboj. E kuptojnë gjithë. Au, çfarë do kuptojnë? Ja, Që po ja ridojnë? e dëgjoj. E dëgjove ti. Filloi me filloi manipulimin. E dëgjove. Of, ky vish manipulant është apo? Unë jam mys me manipulim. Ti- jam mys. Ky është manipulant më i madh i botës. Nuk pus. Ty i herë ti do, e di si do pish tjetër. Manipulanti më i Ti do madh, pish ban, më shpejt se sa ka arti. Qa Ti. thore? Po, po ja pushim. E bro Mateo, po Sa do të të bi? të fort. Mu pranaj. A di kujt ja thot çfarë, Pranaj Mateo? pëlqen ti se je shumë tip. Po e di që më pëlqen se po merresh me mu. Po je Që ku shumë ke tip ardhur? argëtuese. Po e di që më Po pëlqen. çfarë bëj, bëjmë çik muhabet, po shtim Po kohë. ne Këtë po bëron. S'mori të bëj muhabet me kej, se e ka egon ças nalt, sa që menon ky duhet me kon fort i nalt për me fol me to. E kam shumë. Ka kush merret me burrat, Po ta ka kete. kush merret me gratë. Besoj. E një mirë. E një, e një për ty e pas. Çe ishte kjo? Për ty e pas. Ti ju merrni me gratë. Në? Ju merrni me gratë. Që, që, qysh je, e mirë. Po ti mirë si ke qenë. Mirë, super. Ah, ri, aty ri. Po do bish. Ti deri tash Kush, unë? dhe po merrni me mua. Ne ato i përdorim për të ulë me hongër bukë. Ti ve komët. O, qëre bre janë nisi me vlla, oh my God. Qa them unë? Qëre bre bro, po i keq është. o Ja mu aty zoti, ulemi, ne hajmë bukë. Këtu Mu ne aty. ham buk dhe shiko çfarë bën mali, po fshihet kjo bro, po hajde, mos e bë koku. E po këtë po bën, këtë veprim po bën, ç'a them unë? Hajde, tjetër sa në lidhet diçka që mund të më shti më shumë Ja, keq, më po duket. a- aq ishte, unë t'ja përgjigje. Apo? Po. E ona tjetër e kësaj karrigës qysh është? A nuk kthehet? a? Se di. Nuk kthehet. Edhe ajo pisë është poshtë. Edhe? Çfarë problemi? Po, ne ulemi për bukë. Okej, fshihet kjo. Ka me fshi, mos tani. Fshije pra. Zoti më. Jo, në fakt duhet i fshim gjitha këtu. se Pa jam tjetër, po- edhe Miri ka me fshi. A ke me fshi ti Miri apo ti ke me ulë si Vetëm po boss me fshive ne? ti. Ë? Do fshi unë. Unë s'fshi, po A s'fshi. nuk fshi, po po, a? As po fshi, as unë. Rri pra.